ke lindur fëmi pa dashuri, sherr mes Rozës dhe Ledjonës, je shumë e keqe. Një debat tjetër ka ndodhur brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania 3, mes Ledjonës dhe Rozës. Mbrëmjen e djeshme Roza I përmendi vajzën dhe familjen e Ledjonës dhe kjo e fundit u shfaqë prekur ndonse e vazhdoi debatin me moderatoren. Ledjona I thekse Rozës se atë vajzë ka bërë me dashuri dhe se për të gjitha këto që thot është një njeri I keq. Ndërsa Roza ju përgjigj, më vjen keq, po ti ke lënë vend vetes që unë të flas keq për ty. Ka qenë një debat I agravuar dhe fakti që Roza përmend se ajo është e ndarë dhe tashmë nuk mund ta ketë bërë vajzën me dashuri, është diçka shumë e rëndë për Ledjanën e cila e ka përjetuar në mënyrë më të qetë dhe ka reaguar në një debat shumë njerëzor. Ndërkohë nuk duhet harruar fakti që Roza Lati është rritur me një nën pa babë.